Përshëndetje dashur miq, tani një kafe prej shtëpisë, mirë se po takohemi këtë të diele së bashku me mua Blerona dhe Visarin. Përshëndetje edhe nga ana ime, si çdo diel Blerona i mirë sot. Mirë sot, po duket më mirë. Jo, mirë. Java ka qenë më mirë, edhe kjo diele po duket kështu të mirë pozitive. Komplimente për të. Faleminderit, gjithashtu. Faleminderit. A po të vështirë më po përzihen e vesh. Po tash ne zgjurojmë sot se kemi fol, pa tani këmijë kështu do doka pak thjesht, um kompleksove pak. Nuk duhet. Zinja e femnore të qysh është e natyrshme se duhet më duhet pak ma. Apo kompleks pozitive, kam fjallën në kuptimin. E kuptushme. Gjatë kësa jove, kemi punu që këtë të djelje të takojmë së bashku të sjellim rubrika tona, reportajet tona që sjellim gjithë të djelj. Po ashtu edhe misafirët me muzikën dhe gjithë shka tjetër dhe në orën 15-30 minuta. Visari me rubrikat e veta dhe unë me pjesët e mija do të përmbyllim këtë djelje duke shpresu kështu më një rëmbullaksim pozitiv. Pozitiv, që se dërin të rajzys s'ka më nalëse. Qështë kanë shku përgatitjet për këtë jove? Si sfida është e pjesa që më relaxon, po edhe kuizi, ose tereni, qështë që e qëmë këtë pjesë, është me pak ma ndryshë shkaku që kemi të bëjmë dhe me njështë rrugës, që takojmë qytetartë ndryshëm, do pozitiv, do jam pak ma nërëdhës shkaku i didhës, në varë dhe shpare takojmë. E ka edhe të bukra, po ka edhe ato pjesë kur të njërojnë, po s'kallë. Me zi po presë më ardhë dhe pjesa e sfidës me pa se ku ke shku gjatë kësa jave? Të të mbejtë të surprizë, të shumë. Po, para kësoj, pa dyshim që visari përgadite dhe lojme të cilat e kanë karakterizu joven që tashme e lam pas. Qka kanë bu të famë shmet kosovar apo shqiptar në përgjithsi dhe ata të huaj, ne kuptojmë për visarit? Zbërë me naik, kështu që para se me vazhdu me mësafirën e parë përsat, ndjekim shobisin. Ska, ardhimre, ta ves mi bo drut gati, nuk ka. Se dhe rapa këbërve, se nëjtë, da shkë shikë e shkritë. Qa me bo? Ardhimre, ska ma, ska nëzat me majita. Që dhe ku hypa të nëjtë? Për qa po përna të bre? Shë bizina? Aj, me datë, mërë për më shkelë nëjtë sen. Për të kalëzë njëm? Për shpresej që për kalën i mirë, që edhe një minutë, u kry, dhe me thonë, misë të doshur, Blero është një një pilojme, dhe kalen që ke këmëve se zanis qina, zdiat dhe gjona. Blero prisjet këngën që bërit e famshën para 15 vjetëve. është fjolla për, o dhe për thonë për t'kallëzaj, është fjolla për Blerën edhe këngën këthe, huti, aje kënga që u konë më të hitu këngë kjo. Para 15 vjetë, para më nuk ka konë, sa shpet kanë kalu 15 vjetë. Po, mas 15 vjetë ka të regu që do të bëtë remake prej këngëtorit Alex, Olota Njëmir, dhe Nika. Dë këngëtor 3, cëllët do të asilën për herë të porë këtë këngë remake ka kalëzu Blerë. Për e të si ta shvijet dhe të ka zhvijet dhe të tjera. Bëni goti kofër. Vespak. Ku dole, këtu ka shpet bja djeshtet dhe valla e kide vore. Më ke bom informazistori. A dhe një lajnë që të të dëna? Qa bu në shak? A i mirë? Ngo, era i stresh, po sot, goti 2 milion euro për 4 dit, po klikime. Dhe kemi një kongën e rejtë në transportanë. Milion për 4 dit, për në fakt tash sët, se kjo ka do lojme në 4 këtor, sët i ka 3 milion. A shvesh për rritët, zhiju në sa me thonë, kjo era i shtrejti ka dhejz me të modhe shtet. A i mëra në apim sa një po. O, shu që qenë që ta qoja se në shqiptar të mërdhiti jena, zdi që këshu në bëmë këtë parkuet fëtë tash. Që lojme tjetë e sa po thëtë, po harëzhojnë zinja në një kafe, me në gjithë bëjnë a pare të pi.
ende parë në pa ardhur në jetë, fëmia Kylie Jenner, nga mirë, e kumni, Kylie Jenner bën shpenzime maramendshme për të. Paramenu i ka zonjusha, zonja, si duha shta themi, i ka argju 70 më zgerë, për me gjeshke pun, i ka argju 70.000 dolarë veç për robat aksesor që në vitën për fëmijë. Halo parë një, 70.000, sa një banesë në Prishtinë, a? Qaq, 70.000, kushtë një banesë në Prishtinë? Bile ma lirë i merë dytë stash. Ja dhe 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 Hajt tjere tani, kur të kryu, hajt. Hetë që mojnë fjallë të ashtë, zdi qatë tëmë, nuk di qatë tëmë. Po thëtë që, që në nëshësi e kja, ki të shohë sa, ha? Kaj të di, Shqipnis? Papa. Papa, kjo është me ka? Për dhe në shenë. Po thëtë, Alban dhe Beatrix Ramusaj marrin në nëshësi shqiptare. Në gjithë më njështë Shqipnis e bështet, ma do kështë jenë Kosovës. Po edhe qëtë në shpreje, po shpreje të Shqipnis. A për për njësaj? Pas kanë qitë fotografi këto pasaportat, shumë bukur edhe urime i gëzofshet. Ma shtalë të tani me këto pak ma shumë tash. Tash na me shumë në ambasad që të përvizja, a? Edhe pa, dhe për dhe një të krahë. A për shkojnë levizën me ka tjetër sëtë? Së të ma shtë të qalë dhe së të ma vinë. Ma me ma i kësh, si dhije. Shkoj. Parola me ka vinë, s'ka? S'ka për nani me i kësh të. Parënë. Premier më mbaj një projekt kishke qyër nga El Hajda, Dani dhe Ulti. Ka dy ka përnu një projekt dhe një videoklip të realizum nga Federico Milner dhe Clara Orpelli. Klipi shumë i mirë, më mund ka përqy, një ka këmë pa tajera vatë njëna. Pash, mështë e bëjtë madhe, se e bëjtë edhe me ide pash. Ha? Mështë e bëjtë madhe, ha? A përvazhdojnë, në e ta për shumë një poshtë. Shumë një poshtë, shumë nësë është nëjtë. Jo, pa cenzur është projekti i Kapital Ti bashkë me Vërkotësën e Vërkotësën e Vërkotësën që kanë lansu të dit edhe në pjesën e partë kancimit ka pas të dhe interesem që mulqu konga, në gotë të 1 milion një mbo po pa cenzur e kanë qujtë edhe ka një kontekstit edhe edhe të mbues, që ka zakon dhe tjera që të qyrën tash sopi bëna, sopa rinë klikime. Ky projekt ka nërë për efert një stil një artë fresk dhe klipin e kongës rejkan për sa shtër. Êshtë për nuk e Imagine Films edhe është për njona për kongëve treja të albumit të Kapital Tis të cilën të ta sjellë të pjotë në këtë muaj. Sot edhe portalin në fjallë. Kënga është një formë revolte dhe në të vargjën e tekstit janë pa cenzurë, po ashtu si që thotë për të titullë i sajë. Shkaj. Edhe një të qohë, për kejt ata që në dojë, e për ata që s'na dojë, shka. Me vendim të prej një ekspreso ekzekutoj, misë të dashur, jam në total apo jam nga afer? Nga afer. Sepse përmiste mi, jo përmiste mi, s'ko ka fatë kushtu, po për juve miste mi, të të kene atje, edhe pëse jem së tjenë, ta një është njerë që kam propa kamerës, edhe për ju përshëndes shumë, me lojmin e radhës. E njësa me vendim të prejë një ekspreso ekzekutoj vargjët të tekstit njërës prej këngve të grupit minatori, sepse grupi minatori e kam publiku kongën e re e cila quët krejt njajt titullohet kongë atyre ma re e shonë dhe trojt e cila është punua në muzikë dhe në tekst prej vetë antarëve të grupit Naserit, Naser Gjënos, Mufaj Limani, Agen Berishit, Petre Trizit dhe Valton Beqirit.
konga trajton një temë revolte dhe kjo, e cila përshkruan realitetin e hidhur ditë sot dhe sot portali, dhe kjo ka një faktu një platformë në skenë, se kësha më të s'kanë lanësu në një projekt, grupi, minatore, kretë njëjtë, dhe të klipi është parë e zë, ndërëmi në gjyratë. Në bukur Prishtinë njërë, ta dua herë në birit në pavërë. Mirë ditë të shqipës të dëruar të emisionit kletë prej shpisë, jemi këtu në debati me sotën politikë, në safirja ime e parës të Dafina Zeskiri, e cila mungon sepse është në Amerikë. Apo më shkën? Qysh? Najta? Po më shkën? Ja, së më shkën se leartë, problem. Interesant kërka, bashkë kësha përvu një arë që ta mërë me kamerë i debat politikë. Dhe pasë, apo më shkën? Hajde pak serios, mënona. Dafina Zeskiri sjell me klik, me klik, pa tjetër, me klik, me këngën me klip këngën e re, Tolqia, dhe këngëtarja e ka prejkë në dytë në tregun e huaj këtë këngë, me të cilën e ka gjuruar dhe inqizuar në Amerikë. Këngëtarja duket mjaft atraktive, thot portali në fjallë, dhe pritë të jetë një tjetër sukses i këngëtarës në fjallë pas këngës Four Seasons, të cila rritë të promovoj atë pak në tregun ndërkombëtar. Konga dheri tash në këto momenti ka arrit dikë një 300.000 klikime. I urem sukses edhe Dafinës, sepse në kanë një pak në amet, parë dhe këmë tarë që kanë balë jashtë tregu të Shqipta, janë në tregu ndërkëmëtarë dhe të mburin. Takojmë i herar tjera, faimderi shumë, takojmë i javën e arshme me showbizin. Kështu, një kafe prej shpisë, me klikën, me radio televizionin, së të një dhe me të gjitha këto. Këmë tungë se më të anronja dhe të eurë që të poshtë.